Departamenti i Drejtësisë në Shtetet e Bashkuara publikoi një version të redaktuar të dokumentit ligjor që lejoi FBI-n të konfiskonte të dhënat e klasifikuara në shtëpinë e ish-presidentit Donald Trump në Florida. Dokumenti nuk jep detaje të reja për 11 volumet e dokumentave të klasifikuara që u morën më 8 gusht gjatë kontrollit në Mar-a-Lago, por ka të bëjë me një tjetër sasi prej 15 kutish me dokumentacion që administrata kombëtare e arkivave dhe dokumentacionit mori nga Mar-a-Lago në muajin janar. Sipas dokumentit, zyrtarët identifikuan në këtë kuti 184 dokumenta të klasifikuara, përfshirë 25 dokumenta me klasifikimin tepër sekret. Agjentët që inspektuan kutit konstatuan informacion të klasifikuar të ofruar nga burime konfidenciale njerëzore, si dhe informacion në lidhje me ligjin për survejimin e zbulimit të jashtëm. Ndërkohë, presidenti amerikan Joe Biden nuk pranoi të komentonte dokumentin e publikuar nga Departamenti i Drejtësisë. Nuk do të komentoj sepse nuk di asnjë detaj. Un as nuk dua të di. Do lë Departamentin e Drejtësisë të merret. Dokumenti paraqet në tërsi detaje të mëtejshme për një hetim penal në vazhdim, i cili ka sjellë të lashe të reja ligjore për ish-presidentin Trump, ndërsa ai po përgatit terrenin për një kandidim të ri për president. Dokumenti gjithashtu tregon me detaje sasinë e dokumentave konfidenciale qeveritare që mbaheshin në Mar-a-Lago, në vend që të dorëzoheshin në arkivat kombëtare.